Më shlyn peza ishte njeri me influencë të madhe, kundërshtar i vendosur i monarkisë, u arrestua dhe u internua disa herë, deri në një moment që ndryshoi jetën, kur vendosi të vriste majorin Osman Bali, komandant të rojave të Amedzogut, njeri me ndikim nga Baldushku, i akuzuar nga gjithë si vrasi Ahmet Riza Pashës, komandantit Osman, që mbrojti shkodrën për balë malazezve deri në 1913. Osman Bali kishte pasur një jetë të ndërlikuar, në fillim kishte qenë në urdhrat e Esat Pashës, pastaj kishte marrë pjesë në përplasjet e armatosura në 1920 dhe 22, duke ju kundërvën Amedzogut. Pastaj la shokët e tij të vjetër dhe u lidh sërish me Zogun. Ky i riktheu gradën major dhe emëroi komandant të rojave të veta personal. Gjatë kryengritjes armatosur të qershorit 1924, Osman Bali ishte strehuar në pyjet e tij rreth rrotull Baldushkut. Me kthimin e legalitetit, Osman Bali doli sërish në skenë. Armiqësi e parë me sa duket nuk ka qenë vetëm politike. Të dyja familjet Bali dhe Peza njiheshin mirë, madje kishin edhe disa pika takimi krushie. Vetë pa Myslymi rrëfen se gjithë shka nisi me historinë e ipelet lakmua. Shqyriu, vëllai Myslymit, me largimin e austriakve pat bler një pel austriake nga një bashkëfshatari ti, pagoj 25 Napolona Flori, një shumë e majme për kohën. Mirë po kur Myslym Pezës dhe familjes ju sekuestrua pasuria më 1920, pel në nxorën ankant. Atëherë me forcë se thirrë në gjyjt të zotin e parë të Pelës dhe detyruaj të riblinte pa që se e kishte shitur. Për këtë historinë e Pelës u ngrit një tjetër çështje gjyqësore, sepse ndërkohë i zoti i vërtet i Pelës ishte kthyer në pezë. Maratona e Pelës me shumë zotër vazhdoi gjatë dhe përfundonte Osman Bali. Por në fund të fundit, kur në qershor 1924 fitoi krahu që përkrahnin dy vëllezrit Peza, do me thënë Fanoli, Pela u kthye në shtëpi. Osman Bali e pat mbajtur për disa kohë, por ai tashmë ishte në rrotin pyet e tij prej Dushku. Dy vëllezrit i kishin marr pelën që ai tashmë pretendonte si ti. Kjo për atë kohë nuk ishte një lavgoje. Vëllezrit mësoni se Osman Bali i nxitur edhe politikisht, po ngrinte prita për të vrarë shqyqiriu. Pele e Sherrit ndërkohë kishte përfunduar në një fshat të largët të Mardaneshit. Ja çfarë tregon bab Myslymi. Unë isha njoftuar me kohë nga Hallxheja, që të ruhesha prej Osman Bali. A e kishte filluar me u interesu e mbilvizjet e mija. Kështu që unë ndava mendje që ti përgjigjesha pritave ti me pritat e mija. E gjithë puna ishte se kush do t'ja kalte i pari njëni tjetrit. Edhe kështu Myslymi hedhsyt rreth rrotull për gjetur një bashkëpunëtor për vrasjen e Osman Bali. I pari që i shkon në mendje ishte një Ismail që strehohej në pezë për punë hasmërie. Ismaili ishte burri pashëm, rrëfen baba, trup math, me mustekje të mëdhaja e të zeza që i përdrit të nalë. Unë ja kalzova Ismailit fije përpet gjitha krimet që kishte bo Osman Bali dhe ndjekje që po bante kundër shqyqëriut dhe kundër meje. Ismaili pranoi me njëherë. Një javë të tërë të gushtit 1926, Myslymi dhe Ismaili vigjiluan në kodrat e Arbanës në pritje të Osman Bali. Por ai nuk po dukej, pastaj nisi shiu i vjeshtës, ditë në 11 filloi me rashi, u futëm në rrugë në Elbasanit dhe përëtëshim rëz palatit Zogut, unë para Ismailin brapa. Te kur e landës ndalova këmbët dhe kapa Ismailin për supesh. Mor Ismail, pse nuk thue se u lodha, por bërtet në mes gjandarve, kohë keqe bre, unë nuk i fola më asë një lap, Ismaili nuk ishte prapë punë. Myslymi gjeti si bashkëpunëtor Lomlekën, një fshatar i varfër nga ilagje e ndroqit. Kishte mbetur jetim nga jati që i vogël. Fatje kishte dashur që të vriste një bashkëfshatar që kishte guxuar të ngritë dorën mbi tëmën. Në 1922 kishte qenë dënuar me 10 vjet burgim për pjesëmarrjen kryengritje. Më pas ishte arratisur dhe jetonte pyjeve. Pikërisht me Lomlekën e zvendësoi baba Ismailin që zbënte për punë. Një shoku im, Aziz Hakrama, rrëfen ai, e kishte lamin të shumë teze. Unë ju luta, Azizit ma gjente kushriu në vetë dhe a i masoli në shtëpi. Lamleka kishte trup mesatar, por të lidhur mirë, sy të zinjë, të mëdhenjë, zhbirues. Një dit, fillim shtatori, dy atentatorët pasi kishin vëzhguar, disa dit më parë lëvizjet e Osman Balit, ushtrua në Breklanës duke në Grëmbuk, djathe u linjë dhe duke e këthyr nga ingot traki. Në të erur, teksa një plak pondiste ndryquesit publik, duket silueta e Osman Balit, i shoqëruar nga një ordinancë që mbante një tavë me mish të pjekur. Tentativën e parë për të shkrepur dhjetëshën e bën Myslym Peza. Atentatori shtanget, nërsa Osman Bali ka kohë që të nxjerrë pistolet në ti edhe të bëhet gati për mbrojtje.
Mbishlimi shtang, por një plumb i qilluar nga lambleka ja thyen kyçin majorit. Osman Bali qiti patllaken e vet nga brezi dhe do të më kishte lanë të vdekur në vend, kujton baba. Por të mos kishte gjuajtur lami me një plumb që ja thërmoi kyçin e dorës dhe ja rrëzoi patllaken për to. Fytyra Osman Bali të ngërdhesh nga dhimbja dhe të merri vdekjes. Ai ngriti dorën me umbrojt me dëshpërim. Lami gjuajti për shtyti dhe për streti. Unë arrita të ndërroj fishekun në gojnë e patllakes. E gjithë kjo punë sekondash. Plumbat e 4 të 5 të ishtim bashkë. Trupi rand i shtrim poshtë në shtun të kambët dhe të rishte në kup tjelit. Osman Bali dhe shpirtin para syvetan. Basi ordinancë e ti jam bathi këmbë bashkë me tavën e mishit. Për atë vrapë, ordinanca u arrestua si pjesëmarrës në vrasje dhe kur e vërteta dolin shesh i hangri afro 2 vjetë burë. Dy atentatorët u fshehen për disa kohë në një lagje të Saukut. Vetëm disa ditë në vonë, shtëpisë e vëllezërve Peza ju vu flaka nga forcat e gjandarmërisë. Gratë e mbetura në shtëpi u burgosën, dërsa e gjithë pasuria u konfiskua. Që nga kjo kohë, Mishlim Peza qëndroi në rrati për 4 vjetë me radhë. Më 1930 kaloi kufirin Jugoslav, ku kërkoj shtrehim politik, jetoj deri në 1939 në resht të Makedonisë së sotshme, prej nga u kthye pas pushtimit italian të Shqipërisë. Ishte një ndër figurat kryesore të Frontit Nacional Shqiptar dhe komandanti qetës njohur Partizanet Pezës. Pas luftës dytë botërore në vitet 46-82, ishte nën kryetari kryesisë Kuvendit Popullor. Vdi qetësisht në pleqeri të thellë më 1984. I vllai Shqyri u ra dëshmor gjatë luftës. Lombleka, që u nda nga grupi i Mishlimit, pa kohë para se ata të largoheshin për një Jugosllavi, u vra për shkaqe banale në një fshat mes Tiranës e Durrësit. Për fatin e Peles së lakmuar, askush nuk ka dëshmuar deri më tani. Kështu shkruan autori Fatos Baxhaku në publikimin e ekskluzive.pikal. Fatosi referohet historianit Aziz Gjergji, i cili ka bërë objekt studimi jetën dhe veprën e Mishlim Pezës. Një tjetër variant i kësaj historie është publikuar në faqen Peza e Vogël, dhe konkretisht si pas këti publikimi, Mishlim Peza dhe Lam Leka nuk janë vrasësit e Bali. Atentatori është tjetër njeri dhe atentati organizua nga stërmasët e Tiranës. Në fakt, historia është krejt tjetër. Është një historia smërish dhe krushtish me zonës Baldushku dhe Pezagve, që ka nisur në vitet 1890, pas një historie dashurie, mes një vajze nga Peza dhe një djali nga Baldushku. Nga ky konflikt u vra xhexhai i Mishlimit, Sul Peza, por në të vërtetë Osman Bali aso kohë ndodhej në Shqipëri. Pas ardhjes tij ai bëri paqe me babain e Mishlim Pezës dhe kishte miqësi me Shqyrë Pezën. Dyshohet se Osman Bali është vrarë nga krushku i tij te stërmasët, ku kishte dhënë vajzën. Vrasja Osman Bali erdhi pas një serie vrasjesh që ky i fundit kishte ndërmarrë për ekzekutimin e atyre që kishin gisht në vrasjen e Esat Pashës, me cilin kishin miqësi të hershme. Ndërkohë ishte vrarë Avni Rustemi, por edhe Barjan Curri, që njëjse kundërshtari e Esatit. Gjithsesi, pjesë e komplotit për vrasjen e Esat Pashës dyshohet të ketë qenë edhe mbreti i Zotit. Faleminderit.